Një nga zotimet tona ka qenë ulja drastike e numrit të kazinove dhe objekteve të lojrave të fatit. Me ligjin e ri vendoset distanca minimale prej 500 metrash nga shkollat fillore dhe të mesme. Sipas vlerësimeve tona, me miratimin e këtij ligji, numri i objekteve të lojrave të fatit në gjithë territorin e vendit pritet të ulet për rreth 75%. Në Çajër, për shkak të mënyrës se si është organizuar infrastruktura dhe afërsisë së objekteve arsimore, ulja mund të arrijë deri në 90%. Me këtë ligj vendosen kushte më të rrepta për licencim. Ndalohet reklamimi që e paraqet bigjozin si sukses apo mënyrë jetese, ndalohet përdorimi i figurave publike dhe përmbajtjeve që synojnë të miturit, ndërsa mbikëqyrja ndaj gjithë sektorit forcohet ndjeshëm. Kompanitë që merren me lojra të fatit do të kenë edhe detyrime më të mëdha financiare, me qëllim që fitimet e krijuara në kurriz të qytetarëve të mos vazhdojnë si deri më tani.